Majlinda Dehima është edukatorja që punon në kopshtin privat Stinët, në zonën Alidemit. Në këtë kopsht, dyshohet se një vajze 3-vjeçare ju thye këmba në rrethana ende të paqarta. Prindërit e fëmijës u njoftuan për episodin e rënd nga një telefonat nga kopshti në orën 15:00, shumë pasi e mitura ishte transportuar në pediatri. Më një nëntor, nga kopshti i than se vajzën e kishte pickuar diçka dhe këmba ishte fryrë. Duke parë gjendjen e vajzës, mjekët e sugjeruan ta çojnë në spitalin e traumës, ku nga grafia rezultoi thyerje në pjesën e kofshës. Nga disa momente të kamerave të sigurisë së kopshtit të datës 1 nëntor, prindërit dyshojnë që ngjarja të ketë ndodhur rreth orës 10:00 të mëngjesit, pasi aty është episodi i parë që edukatorja shfaqet e shqetësuar në mesin e fëmijëve në dhomën e vizatimeve. Vajza 3-vjeçare hyn pas pak në dhomë duke qarë dhe si të mos mjaftonte aksidenti apo dhuna e ushtruar ndaj saj, këtë do ta ndajnë hetimet. Edukatorja e godet vajzën e vogël me vizore, e tërheq nga dora dhe ul me forcë në një karrike. Duke parë lëvizjet e vajzës së vogël, kuptohet që ajo ka dhimbje dhe çfarë i ketë ndodhur është shënuar përpara se ajo të hynte në dhomën e vizatimit, pra shumë herët në mëngjes dhe jo në orën 15:00, kur prindërit janë njoftuar se diçka e pickoi në këmbë. Prindërit thanë në emisionin Stop se te spitali i traumës, oficeri i policisë gjyqësore nuk i mori denoncim dhe askush nuk e referoi ngjarjen. Rasti tashmë u hetua fillimisht nga komisariati nr. 1 dhe tashmë materialet janë dorëzuar prokurorisë së Tiranës, por ndërkohë nuk ka asnjë të ndaluar dhe kopshti privat vjen të jetë i hapur.